aspettarmi di chiedere a te come dici. Basta rapporti ministra che mi intregon se chiede tu manipuluan, quelle ministri la ma falendo ministra che qui per giuscato mio ciubon. Situata e ziare l'emergenza civile in 24 ore fundi che te vatra ziare nel G20. Attentato nel Barcellona dritto in prendere persona polizia ndajnë e tjetër shpirme e eliminon 5 terroristët. Përshëndetje të ndërruar të shikues, do të jemi së bashku në edicionin informativ në Shiak Televizion. Kreu i Partisë Demokratike Ruzim Basha ka reaguar me anë të një statusi në rrjetin social Facebook në lidhje me gjetjet e pasqyruara në raportin e hartuar nga task forca e ngritur për monitorimin e zgjedhjeve. Basha shprehet se raporti provon atë që Partia Demokratike ka thënë që pas 25 qershorit se zgjedhjet u manipuluan në forma të ndryshme. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha deklaroi sot se raporti i ministrave teknik është dëshmia më e fundit që provon se zgjedhjet u manipuluan. Nëpërmjet një postimi në statusin e tij Facebook, Basha shpreh se ky raport plotëson panoramën e denoncimit të manipulimit të zgjedhjeve, e çdo faktor publik vendes dhe i huaj. Raporti dëshmon se në këto zgjedhje u përdor çdo metodë dhe mjet i mundshëm për ndikimin e votës. U ble vota me para dhe favore, u kërcënuan direkt dhe indirekt votuesit me dhunë fizike, psikologjike, logjike dhe presion ekonomik, u manipuluan numërimi i votave. Në zgjedhje u aktivizuan kriminalët, u përdorën parat e drogës dhe parat e korrupsionit qeveritar. U përfshi administrata dhe u përdorën mjete dhe burime publike. Shprehet Basha, ai shton se ministra teknik u sabotuan, u lan pa fonde dhe pa burime. Drejtuesit e lartë refuzuan bashkëpunimin dhe nuk ju bindën udhëzimeve të tyre. Institucionet përgjegjëse vepruan sa për sy e faqe ose nuk u angazhuan fare. E gjitha kjo ndodhi për mungesë totale të vullnetit politik nga Edi Rama për të përmbushur detyrimet që mori përsipër përpara shqiptarëve dhe komunitetit ndërkombëtar. Partia Demokratike respektoi lirinë dhe vullnetin e zgjedhësve dhe nuk u përfshin asnjë përpjekje për ndikimin apo manipulimin e votës në mënyrë të palishme dhe të pandershme. Partia Demokratike zhvilloi një fushatë qytetare të frymëzuar nga njerëz e të përqendruar tek njerëzit, nevojat dhe aspiratat e tyre. Basha thekson, reformimi thellësor i sistemit zgjedhor përfshir votimin dhe numërimin elektoral është prioriteti i Partisë Demokratike. Partia Demokratike qëndron e palëkundur në bindjen e saj se vendi ka nevojë për një reformë të thellë të sistemit politik për të risjellë ndarjen, kontrollin dhe balancimin e pushteteve, për të garantuar të drejtat e individit dhe kontrollin demokratik të pushtetit nga opozita, për të vënë politikën në shërbim të njerëzve dhe jo anasjelltas. Këshilli i ministrave në një deklaratë për mediat sot ka falendëruar ministra teknik të Partisë Demokratike për kontributin e vend dhe posaçërisë vendos kryeministren, për rolin konstruktiv dhe për nivelin profesional në drejtimin e task forcës për zgjedhjet e qershorit. Kryeministri Edi Rama uron zonjave e zotrinve të dërhequr shëndet e suksese të mëtejshme në jetë, thuhet në deklaratën e kryeministrisë. Kryeministri Edi Rama e ka cilësuar raportin e ministrave teknik një dokument politik krejt i njëhandshëm, duke i falendëruar ministra teknik të Partisë Demokratike për kontributin e dhënë dhe posaçërisht zëvendës kryeministren për rolin konstruktiv e për nivelin profesional në drejtimin e task forcës për zgjedhjet. Kryeministri Edi Rama shpreh keqardhjen për përmbylljen e kësaj eksperiencë pozitive, e të ashtu quajturin material përmbledhës për marrjen e masave dhe monitorimin e veprimtarisë, cilësisë apo përdorimit të burimeve njerëzore, financiare dhe logjistike të administratës shtetërore gjatë procesit zgjedhor për zgjedhjet e Kuvendit të Shqipërisë për vitin 2017. Raporti në fjalë fatkeqësisht kompromenton si një epilog krejt i pavend. Gjithçka të mirë u ndërtua në funksion të zgjedhjeve më të mira që Shqipëria ka zhvilluar ndonjëherë. Ky raport është një dokument politik krejt i njëanshëm dhe aspak në nivel të lartë profesional të zëvendës kryeministres teknike, si drejtuese e task forces në fjalë, lexohet në një deklaratë të zyrës së kryeministrit. Sidoqoftë, kryeministri falenderon ministrat teknik për gjithçka të mirë bën, apo u përpoqën të bënin gjatë mandatit të tyre të posaçëm, duke u shprehur mirë kuptimin e tij të plot, qoftë për disa gafa të bujshme e krejt të panevojshme pas zgjedhjeve në sektorin e arsimit, qoftë për mbytjen në fund fare në lugën e ujit të politikës, prej ku ka dalë edhe raporti i njëanshëm jo teknik e jo profesionali task forces. Kryeministri Edi Rama uron zonjave e zotrinve të dorëhequr shëndet e suksese të mëtejshme në jetë. Deklarata.
Kreu i grupit parlamentar Televizie Socialiste për Integrim Petrit Vasili i deklaroi se shifrat e Instat në lidhje me pagat dhe konsumin tregojnë qartë një ekonomi në krizë. Sipas Instat, pagat janë ulur me 2.1% dhe çmimet e mallrave të konsumit me 1.3%. Kjo sipas Vasilit është një shenjë e një ekonomie pa prioritete, pa vizion dhe pa asnjë strategji zhvillimi afatgjatë. Numri 1 i deputetëve të LSI-s ngulkon se duhet një pak kombëtar për ekonominë, pasi kjo e fundit thekson ai nuk mund të jetë pronë një majorance. Policia e Tiranës ka bërë të mundur sekuestrimin e një sasie prej 7.4 kg lëndë narkotike llojit kanabis sativa, e cila është gjetur në një servis makinash në rrugën Siri-Kodra. Në pranga ka rënë një 16 vjeçar, ndërsa është pallur në kërkim jati i tij 42 vjeç, i identifikuar me inicialet HK, i cili ishte edhe pronari i servisit. Një sasi prej 7.4 kg lëndë narkotike kanabisative është gjetur në një servis makinash në rrugën Siri-Kodra. Policia informoi se është arrestuar djali 16 vjeçar me inicialet EK, ndërsa është shpallur në kërkim babai i tij 42 vjeç i identifikuar me inicialet HK, i cili ishte edhe pronari i servisit. Arrestimi i 16 vjeçarit është bërë pasi ishte prezant gjatë kontrollit ushtruar në servisin e TAT-it në rrugën Siri-Kodra, ku në bagazhin e tyre janë konstatuar 7.4 kg lëndë narkotike dyshuar. Llojit kanabis sativa, informon policia e Tiranës. Materialet ju referuan për veprime të mëtejshme prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë, për veprën penale prodhim dhe shitje të lëndëve narkotike, e kryer në bashkëpunim, parashikuar nga neni 283-2 i kodit penal. Një 27 vjeçar është arrestuar në Lushnjë për zotrim kokaine. Policia ka sekuestruar 22 doza kokaine dhe ka vënë në pranga MK, banues në lagjin Kadyqysri në Lushnjë. Në bazë të informacioneve të marra në rrugë operative, u mësuese në lagjin Çlirimi shpërndaj lëndë narkotike. Në këtë lagje nga kontrolli personal që u bë shtetasit MK, ju gjetën dhe sekuestruan në cilësinë e provës materiale 22 doza kokainë. Materialet i kaluan prokurorisë pranë gjykatës së shkallës së parë Lushnjë për veprën penale prodhim dhe shitje narkotikëve. Dy persona përfunduan me plak të rënda pas sulmit me sik. Ngjyrja ndodhi në qytetin e Sarandës mëngjesin e sotëm. Njëri nga të dëmtuarit AB në gjendje të rëndë u dërguar më njëherë në spitalin grek të Janinës. Sipas policisë AB, i cili ndodhet në gjendje kritike për jetën, ka qenë duke parkuar makinën ku ndodhi së bashku me bashkëshorten dhe fëmijët e tij pranë shtëpisë, ku katër persona i kanë ngritur pritë dhe kanë goditur me shkopinj bejsbolli. Pas përleshjes autorët e kanë goditur me sik në krahror, shumë pranë zemrës, ndërkohë i plagosuri tjetër, emri të cilit nuk bëhet ende i ditur, ka marrë goditje me thikë në hijet në fund të shpinë. Ende nuk dihet shkaku i ngjarjes. Policia thot se ka zbuluar të dyshuarin si autori i zjarrit në fshatin Gjyrë në Librazhd. Ai është një 64 vjeçar banues i këtij fshati, i cili do të procedohet në gjendje të lirë. Ky shtetas dyshohet se është autori i zjarrit të ndodhur në datën 16/8/2017 në fshatin Gjyrë, pasi në gjendje të dehur dyshohet i ketë vënë zjarrin në sipërfaqe pyjore, ku janë ndjekur rreth 20 metër kub shkurre dhe ferra, informon policia e Librazhdit. Materialet i kaluan prokurorisë së rrethit gjyqësor Elbasan për veprime të mëtejshme për veprën penale. Shkatërimi pronës me zjarr parashikuar nga neni 151 i kodit penal. Të gjithë qytetarët që shkelin rregullat e qarkullimit rrugor në ditët në vijim do të gjobiten. Policia rrugore do të ndërmarrë masa ndëshkuese ndaj qytetarëve që nuk respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor, si për këndësorët, ashtu edhe për drejtuesit e automjeteve që nuk respektojnë vijat e bardha. Policia rrugore e Tiranës paralajmëron të gjithë qytetarët që shkelin rregullat e qarkullimit rrugor, se në ditët në vijim do të nisin gjobat edhe ndaj tyre përveç shoferëve. Policia rrugore në ditët në vijim do të ndërmarr masa ndërshkuese ndaj qytetarëve që nuk respektojnë rregullat e qarkullimit rrugor. Sikundër do të intensifikojnë akoma më shumë masat në drejtim të parandalimit dhe ndëshkimit të atyre drejtuesve të automjeteve që nuk respektojnë të drejtën e këmbësorëve në vijet e bardha apo ku mungojnë vijet e bardha dhe semaforët nuk i japin përparësi
si kalimi të këmbësorve. Në këtë kuadër, gjatë 24 orëve të fundit, në zbatim të planit të masave për kontrollin e ciklomotorëve dhe motomjeteve për përdorimin e kaskave mbrojtëse dhe dokumentacionit për katës nga shërbimet e policisë rrugore të Tiranës, është goditur një rast timi dhënjes ku është arrestuar në flagrancë drejtuesi motorcikletës në tentativë për të korruptuar punonjësin e policisë me qëllim shmangjen e masës administrative. Policia rrugore ka konstatuar dhe ndërshkuar drejtuesi automjetesh, kryesisht në orët e vona të natës për mos rregullimin e shpejtësisë, veçanërisht në zonat e banuara, në afërsi të vendkalimeve të këmbësorëve apo që bën gara me shpejtësi duke bërë rrezik serioz për përdoruesit e tjerë të rrugës. Emergjenca civile kanë deklaruar se gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 8 vatra zjarri në disa qarqe të vendit. Për shuarjen e zjarreve janë angazhuar 65 punonjë zjarrfikës, 10 automjete zjarrfikse, 60 personel nga forcat armatosura të ushtrisë, 10 punonjës të pryores, bashkisë dhe qytetarë vullnetarë të mbështetur edhe nga helikopterët. Gjatë 24 orëve të fundit janë shënuar 8 vatra zjarri në disa qarqe të vendit. Emergjenca civile bën me dije se në operacione për shuarjen e zjarreve janë angazhuar 65 punonjës zjarrfikës, 10 automjete zjarrfikëse, 16 personel nga forcat armatosura të ushtrisë, 10 punonjës të pyjores të bashkisë dhe qytetar vullnetar, punonjës të policisë të mbështetur nga helikopter. Vatrat e zjarrit ndërmjet Lekasit dhe Voskopojës, bashkia Korçë, kanë vazhduar të jenë aktive pasi flakët kanë përfshirë në një territor me kisha të larta dhe tepër të thyer i vështirë për t'u aksesuar nga mjetet zjarrfikëse. Në operacion ka qenë edhe një helikopter si dhe forca zjarrfikëse nga pyjorja, bashkia dhe ushtria, të cilët kanë shuar shumicën e vatrave të zjarrit. Operacioni është në vazhdim për fikjen e plotë të zjarrit. Në fshatin Taçi sipër bashkia Kolonjë, ka rënë zjarr në shkurrë dhe ferra në afërsi të varrezave. Në vendngjarje kanë shkuar zjarrfikësit me mjete, punonjës të pyjores dhe forca të policisë kufitare, të cilët kanë shuar zjarrin. Sipas së zjarrit, u dogjën rreth 3 hektar me shkurre dhe fera dhe u dëmtuan pjesërisht 20 varre. Në fshatin Verion Nikël, bashkia Kruj, ka rënë zjarr në sipërfaqe me fera. Në vendngjarje kanë shkuar zjarrfikësit me mjete të cilët kanë shuar zjarrin. Sipas së zjarrit u dogjë rreth 1 hektar me shkurre dhe fera. Në fshatin Radma Minas, bashkia Durrës, ka rënë zjarr në shkurre dhe fera pranë ullishteja. Në vendngjarje kanë shkuar zjarrfikësit me mjete të cilët kanë shuar zjarrin. Sipas së zjarrit u dogjë 1 hektar me shkurre dhe 30 rranjë ullin. Në fshatin Tre Vllazër në Vosel, bashkia Vlorë, ka rënë zjarr në shkurrë ferra dhe kullot. Në vendngjarje kanë shkuar zjarrfikësit me mjete dhe forca ushtarake, të cilët kanë izoluar vatrat e zjarrit. Sipas së zjarrit u dogj një sipërfaqe 4 hektar me shkurrë, ferra dhe disa ullin. Zjarri rën pranë pyllit me pishën në fshatin Orosh, bashkia Mirdit, vazhdoi dhe ditën e djeshme. Zjarrfikësit me mjete të mbështetur edhe nga forcat ushtarake kanë mbajtur nën kontroll zjarret duke eliminuar rrezikun për banesat dhe pyllin me pisha. Operacioni është në vazhdim për të shuar plotësisht edhe vatra të fshehura. Zjarri ka djegur një sipërfaqe të konsiderueshme me ferra dhe shkurre dhe vetëm 3 pisha të veçuara. Në Mamurrës, bashkia Kurbin, ka rënë zjarr në malin e Gjormës. Zjarrfikësit kanë ndërhyrë me mjete dhe në mbështetje kanë shkuar banor vullnetar të zonës, të cilët kanë shuar zjarrin. Sipas së zjarrit u dogjën 5 hektar shkurre. Në fshatin Doshish, bashkia Dibër ka rënë zjarr në sipërfaqe me shkurre e qershi. Në vendngjëri kanë shkuar zjarrfikësit me mjete, të cilët kanë shuar zjarrin. Sipas së zjarrit u dogjën 7 hektar shkurre, ferra dhe 40 rënë qershi. Vijon aksioni për licencimin e të gjitha pikave që tregtojnë karburant dhe gaz të lëngshëm. Bashkia e Tiranës bën me dije se në një javë 40 biznese kanë arritur të ndërgjegjësohen duke kryer pagesën dhe pajisur me licencë. Në rast konstatimit të mungesës së licencës dhe mos shlyrjes së detyrimeve tatimore, do të bëhet bllokimi deri në plotësimin e dokumentacionit të nevojshëm. Aksioni për licencimin e të gjitha pikave që tregtojnë karburant dhe gaz të lëngshëm vazhdon. Bashkia Tiranë bën me dije se në një javë 40 biznese kanë arritur të ndërgjegjësohen duke kryer pagesën dhe janë pajisur me licencë. Të ardhurat e deritanishme nga pagesat e këtyre bizneseve shkojnë për ndërtimin e dy shkollave të reja në qytetin e Tiranës. Ditët e fundit aksioni institucioneve në varësi të Bashkisë së Tiranës u përqendrua edhe në ish komunat sot në sjellje administrative të Tiranës, fal kontrolleve të ushtruara këto ditë ndaj subjekteve në fushën e
tregtimit me pakicë të karburanteve, gazit të lëngshëm dhe të naftës për automjetet vajrave lubrifikant dhe lëndëve djegëse për përdorimin nga konsumatorët fundor, është rritur ndjeshëm numri atyre që kanë aplikuar për të pajisur me licencë dhe për të ushtruar aktivitetin e tyre konform legjislacionit në fuqi. Në rast konstatimit të mungesës së licencës dhe mos shlyerjes së detyrimeve tatimore, do të bëhet bllokimi deri në plotësimin e dokumentacionit të nevojshëm. Shkolla 9-vjeçare i sa boletini në Kodër Kamës i është nështruar i konstruksionit të plot, ndërsa do të shtohen edhe 17 klasa të reja për t'i dhënë fund mësimit me dyturne. Kryetari i Bashkisë Tiranës, Erion Velia, i cili inspektoi punimet, theksoi se investimi është afatgjat dhe planifikon rritje të numrit të nxënësve në këtë shkollë për vitet e ardhshme. Në prag të vitit të ri shkollor, Bashkia e Tiranës po i kushton një vëmendje të veçantë për mirësimin të infrastrukturës në zonat në periferi të qytetit. E amortizuar ndër vite si pasojë e mungesës së investimeve, shkolla 9-vjeçare i sa Boletini në Kodër Kamës i është nështruar rikonstruksionit të plot, ndërsa do të shtohen dhe 17 klasa të reja. Kryetari i bashkisë Erion Velia, i shoqëruar dhe nga deputeti i Partisë Socialiste Rakip Suli, theksoi se investimi është afatgjat dhe planifikon rritje të numrit të nxënësve në këtë shkollë për vitet Më në fund, shkolla i sa Boletini detyrohet nga mati i klasave me dy turne, sepse zona është transformuar, është shtuar popullsia ndër vite. Tani që kemi ruajtur integritetin e shkollës, do shfrytëzojmë hapësirat brenda shkollës për të shtuar kapacitetet. Praktikisht ne po ndërtojmë një shkollë dytë, sepse shtesa është në 17 klasa, ndërkohë që 15 klasa bëjnë turnin e dytë. Pra automatikisht, jo vetëm që kemi hapësirë për këta që bëjnë turnin e dytë, po kemi edhe për të ardhmen shtesa që mund vinë nga shtimi popullatë të zonës dhe nxënësve që do të regjistrohen në këtë shkollë. Kryetari Velia i vlerësoi se krahas cilësisë së mësimdhënies, Bashkia e Tiranës do të ndihmojë dhe në krijimin e kushteve të përshtatshme për të zhvilluar mësimin. Shkolla ka një reputacion shumë të mirë, kemi pasur plot nxënës me dhjeta, do të thotë që nuk ka rëndësi nëse ke shpinë bllok apo në Kodër Kamës, kush mëson, kush është i aftë, kush përpiqet, kush ka talent, ka një të ardhmen në Tiranë. Dhe besoj që ka ardhur koha që dhe cilësia e infrastrukturës ku dalin këto dhjeta të jetë e njëjtë si talenti i nxënësve të mrekullueshëm. Investimi për rikonstruksionin e shkollës në nënvjeçare sa Boletini parashikon ndërhyrje në godinën ekzistuese, si dhe në ndërtimin e një objekti 3-4 shtesë anësore duke shtuar 17 klasa të reja. Gjithashtu është planifikuar vendosja e shkallëve të emergjencës, nyje të reja higjienosanitare, si dhe krijimi i hapësirave sportive. Do të vijmë tani me të tjera informacione duke u ndalur në lajmet nga bota. Një sulm tragjik ka ndodhur një ditë më parë në Barcelonë, ku një furgon hyri përmes një turme njerëzish duke e goditur këmbësor të shumë. Sipas të dhënave, 13 persona kanë vdekur e mbi 100 të tjerë janë plagosur. Akti terrorist u mor përsipër nga ISIS. Ndërkohë pas sulmit në Barcelonë, policia spanjolle bëri të dështonte një tjetër atentat terrorist. Forcat e sigurisë vran 5 terrorist në një qytet të bregdetar rreth 100 km larg Barcelonës. Një sulm terrorist goditi pas ditën e sejentës Barcelonën, zemrën e turizmit spanjoll. Një furgon hyri përmes shëtitore së famshme Las Ramblas, duke goditur këmbësor të shumtë, duke lënë 13 të vdekur e mbi 100 të plagosur, 15 prej të cilëve në gjendje të rëndë. Drejtuesi i furgonit bregtisi mjetin pasi kreu sulmin, do arratis me njerë nga vendi ngjarjes. Paniku përfshu kalimtarët mes të cilëve shumë turist të huaj. Akti i tmerrshëm terrorist u mor përsipër nga grupi terrorist i Shtetit Islamik. Xhihadistët e pranuan sulmin përmes një shkrimi në median e tyre amak, por pa dhënë detaje të ulësishme për atë që ndodhi. Ndërsa kryeministri spanjoll Mariano Rajoy u vu në krye të operacioneve të emergjencës, ndërkohë pas sulmit në Barcelonë, policia spanjolle bëri të dëshmonte një tjetër atentat terrorist. Forcat e sigurisë vran 5 terrorist në Cambrils, një qytet bregdetar rreth 100 km larg Barcelonës. Autoritetet thanë se ata mbanin të veshur breza me eksploziv. Fillimisht ata plagosën 7 persona në përpjekje për të hyrë në një automjet në një zonë këmbësore. Mes të lënduarve është dhe një polic. Por më pas ata u gjendën në mbreshërinë e plumbave të forcave të rendit, disa prej kalimtarve të pranishëm në vendngjarje u hodhën në det për të shpëtuar nga plumbat. Gjëria ndodhi rreth 1:30 afro tetor pas ngjarjes në Barcelonë. Nuk dihet nëse atentatori që arriti të arratisë nga vendngjarja në Barcelonë është përfshirë në sulmin e Cambrils. Policia tha se grupi terrorist kishte si bazë një shtëpi në Alcanar, një tjetër qytet pranë Barcelonës.
Shtëpia u shkatërua nga shpërthimi një sasie të madhe të gazit butan. Në rënuja u gjet trupi një viktime, ndërsa policia arrestoi dy të tjerë të dyshuar për lidhje me terroristët. Në rënuja u gjet edhe një kanistër me bombula gazi butan, me shumë gjasë të gatshme për të ndërtuar bomba që do të përdorëshin për sulme terroriste. Ndërkohë Musahu Kabir, 18 vjeçari me origjinë marokane, është person i kërkuar aktualisht nga policia spanjolle. Dyshohet se ishte në drejtimin e furgonit që pas ditën e tejtës hyri përmes një zone kombësorësh në Barcelonë, duke i marrë jetën 13 personave dhe duke plagosur 100 të tjerë. E gjithë bota është solidarizuar me Spanjën, ku 13 persona humbën jetën dhe 10 të tjerë u plagosën gjatë një sulmi në sheshin Las Ramblas në Barcelonë. Flamurit e Bashkimit Evropian ishin në gjysmë shtisë këtë mëngjes në shenjë zije për viktimat dhe në solidaritet me të plagosurit shtetas nga 24 vende të ndryshme. E gjithë bota është solidarizuar me Spanjën, ku 13 persona humbën jetën dhe 10 të tjerë u plagosën gjatë një sulmi në sheshin Las Ramblas në Barcelonë. Flamurit e Bashkimit Evropian ishin në gjysmë shtisë këtë mëngjes në shenjë zije për viktimat dhe solidariteti me të plagosurit shtetas të 24 vendeve të ndryshme. Ndërsa dënoi ngjarjen përmes një postimi në rrjetin social Twitter, presidenti amerikan Donald Trump i ofroi Spanjës ndihmën e SBA-ve. Presidenti rus Putin shpreh ngushëllimet e tij në një mesazh dërguar mbretit të Spanjës, ndërsa e konsideroi ngjarjen një krim i zor dhe cinik kundër civilëve. Mendimet tona janë në viktimet e sulmit të tmerrshëm në Barcelonë, shpreh kryeministria britanike Theresa May, e cila theksoi se Britania e Madhe qëndron me Spanjën kundër terrorizmit. Presidenti francez Emmanuel Macron shkruajti në Twitter se dhe ai dhe Franca janë pranë viktimave të sulmit tragjik, duke shprehur vendosmërinë e tij kundër terrorizmit. Dritat e kullës Eiffel u fikën brëmin e sejntës si shenjë ngushëllimi për ata që humbën jetën. Liderët e vendeve të Amerikës Latine kanë shprehur gjithashtu ngushëllimet e tyre, duke shprehur mbështetje dhe ofruar ndihmë për autoritetet spanjolle. Solidaritet për Spanjën ka shprehur dhe Japonia përmes ministrit të jashtëm Taro Kono, ndërkohë në Spanjë qeveria ka shpallur 3 ditë zije kombëtare dhe një minuteshti është mbajtur në të gjithë vendin këtë të premte. Më shumë se 600 fragmente kockash njerëzore janë gjetur në një varrezë masive në rrethina të qytetit meksikan të Tijuanas pranë kufirit me Shtetet e Bashkuara. Varreza u arrit të lokalizohej pas informacionit të marrë nga disa trafikantë droge, të cilët janë ndaluar nga policia. Më shumë se 600 fragmente kockash njerëzore janë gjetur në një varrezë masive në rrethina të qytetit meksikan të Tijuanas, pranë kufirit me Shtetet e Bashkuara. Varrezat u arritën të lokalizoheshin pas informacionit të marrë nga disa trafikantë droge, të cilët janë ndaluar nga policia. Ajo ndodhi pranë të njëjtë zonë ku vite më parë autoritetet gjetën një varrezë masive me viktima të trafikantëve, trupet e të cilëve trajtoheshin me lëndë kimike nga famkeqi Santiago Mezas, në mënyrë që të mos ishte i mundur identifikimi i tyre. Deri më tani kemi gjetur më shumë se 600 fragmente kockash. Ekspertët e mjekësisë ligjore thonë se duhet të paktën një muaj që të përfundoj puna në këtë vend, shpreh drejtori i grupit të ekspertizës. Kockat do të nënshtrojnë testeve të ADN-s në kryeqytetin Meksiko. Më shumë se 186.000 persona kanë humbur jetën dhe 30.000 të tjerë janë deklaruar të humbur në Meksik që nga viti 2006, kohë në të cilën qeveria mobilizoi ushtrinë për të luftuar krimin e organizuar. Ekspertët thonë se kapja e krerëve të kartelëve të drogës kanë zgjitur krijimin në grupeve kriminale të pavarura, veprimtarie të cilëve varion nga trafikimi narkotikëve e deri te grabitjet, pengmarrjet apo zhvatjet në zonat e kontrolluara prej tyre. Pakistanezja Malala Yousafzai, e vlerësuar me çmimin Nobel për paqen 2014, do të ndjekë studimet në Universitetin e Oxfordit, ku do të studiojë politikë, filozofi dhe ekonomi. Vetë vajza ka bërë të ditur këto me një mesazh në rrjetet sociale. Pakistanezja Malala e vlerësuar me çmimin Nobel për paqen në 2014 do të ndjek studimet në Universitetin e Oxfordit, ku do të studiojë politiknik, filozofi dhe ekonomi. Vetë vajza e ka bërë të ditur këtë me një mesazh në rrjetet sociale. 5 vite më parë, ku ishte vetëm 15 vjeç, ajo plagosë rënd në kokë në një atentat të kryer kundër saj nga talebanët dhe u transferua në Britaninë e Madhe për t'u nënshtruar atje një trajtimi mjekësor. Pas këtij episodi, historia e saj u rrëfyen në të gjithë botën, duke i dhënë saj për
çmimit Nobel edhe çmimin e Zakarov për lirin e shprejs që gjdo vit ndajt nga Parlamenti Evropian. Prizin e kaluar u emërua nga UKB dhe ambasadori paqes ndërko që Pakistanezi e re, bashkë me të atin drejton të një fondacion për promovimin e të drejtës për arsimin. Tani ajo ju bashkua mira studentve të tjerë në Britani që zbuluan se në cilin universitet do të ndjekin studimet pas rezultateve përfundimtare të tyre. Dhe ata një të ndishtin për ashtikime në motit për sot dhe nesër. Ishte edhe njerë të jitë kërësor të këti edicioni informativ. Bashë raporti ministrave teknik të regonë se zgjedhje të manipuluan, dhe ministri Rama falenderon ministra teknik të i diçka të mirë që bëjmë. Situata e zjarë dhe emergjensa civile në 24 ore të fundi këtë batë ka zjarë në gjithë vendin. Atentatën në Barcelonë briten 13 persona, policia ndalë në fillë shpun, eliminon 5 terroristët. Të ndërruar dhe shikues, këtu kemi përfunduar edicionin informativ në Shijak Televizion, unë ju falenderoj për vëmendjen, bashkë mirupafshim.